Shqiptarët po përdorin deri dhe tritolin për të përfituar azilin në Gjermani dhe vendet e tjera të Europës. Këtë deklaratë ka bërë ministri i Brendshëm Saimir Tahiri, sipas të cilit shanset për të marrë azilin janë zero. Thuajse 99% rasteve janë fiktiv, abuziv dhe në jo pak raste kanë qenë element të ndjekjes penale të policisë shqiptare, qoftë në vepra penale të konsumuara në Shqipëri me qëllim publikimin e tyre në media dhe pastaj kërkimin e azilit në vendet e Bashkimit Evropian, kanë qenë 2-3 raste kur policia shqiptare ka marrë përgjegjësi penale dhe kanë dalë para drejtësisë. Shtetas që kanë shkuar deri tek vendja e eksplozivit vetë në apartament apo në mjet për të shkuar pastaj për të kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian. Ministri ka mbrojtur idenë e kryeministrit Edi Rama se shumica e shqiptarëve që duan të përfitojnë azil ikin nga Greqia. Ne na rezulton që shumica dërmuese janë shtetas shqiptar, të cilët banojnë prej vitesh në Greqi ose në ndonjë vend tjetër të Bashkimit Evropian, kryesisht në Greqi. Nga informacioni që kemi ndarë me policinë federale gjermane dhe me agjensitë e tjera partnere, rezulton itinerar i konfirmuar, ashtu si që në rezulton nga ana tjetër që daljet e shtetëve shqiptarë nga pikat tona të kalimit kufitar, në 7 muaj të parë të vitit janë rritur vetëm me 0.6%. Nisur nga situata shqetësuese e migrantëve në kufirin me Maqedoninë, ministri i Brendshëm Saimir Tahiri deklaron se qeveria shqiptare po bashkëpunon me partnerët në rajon dhe BE. Në pikat kufitare janë marrë masa shtesë për përballimin e çdo situate potenciale që lidhen me vendin tonë. Në situatën prezente, Shqipëria ka marrë të gjitha masat për të përballur çdo lloj shqetësimi që mund të vijë nga kjo situatë. Ministri i Brendshëm ftoi opozitën për bashkëpunim dhe i kërkoi të mos përdor politikisht këtë fenomen.